Прямой. Ura është projektuar me gjatësi 65 metra dhe me gjerësi 22.5 metra. Gjerësia është kaq e madhe, 22.5 metra, meqenëse do të jetë me 4 korsi, secila prej tyre 3.5 metra dhe njëkohësisht në të dy anët do të ketë edhe trotuare. Projekti përfshin ndërtimin e dy rrethrrotullimeve, si dhe të një segmenti rrugor me gjatësi 500 metra, me 4 korsi nga 3.5 metra secila dhe trotuare me gjerësi prej 2.2 metra. Në kuadër të projektit është parapar edhe rehabilitimi i shtratit të lumit Ibër, në një gjatësi prej 525 metrave dhe gjatë gjerësi prej 47 metrave. Qëllimi është mbrojtja e mjedisit, rritja e sigurisë dhe mbrojtja e infrastrukturës përreth. Rëndësi e posaçme i është kushtuar ndriçimit adekuat dhe modern. Janë parapar shtylla ndriçuese përgjatë urës, trotuareve dhe hapësirave përreth lumit. Sa i përket ecurisë së punimeve, po zhvillohen sipas planit dinamik dhe nëse vazhdon ky ritëm që po e shohim, atëherë do të mund ta inaugurojmë përmbylljen e punimeve sivjet, pra ka fundi i 2026. Po si që tha kryeministri, është një urë që ofron siguri. Ne si Ministria e Infrastrukturës jemi në bashkëpunim të ngushtë me organet e sigurisë dhe rendit, dhe kjo është ura e tretë që po bëhet me qeverisjen Kurti, që tregon që ne jemi të gatshëm të ofrojmë organeve të sigurisë dhe të rendit qasje sa më shpejt dhe më të lehtë në të dy anët e Ibrit. Përveç kësaj, ofron edhe shërbime për qytetarët, për bizneset, dhe sigurisht që kjo do të rritë edhe vlerën e kësaj hapësire, ku do të ketë edhe ndërtime për edhe bizneset që do të zhvillohen.